caktuar dëmë të mëdha. Efektivi Hysni Idrizi u dërgua në spitalin e Shkodrës, ku mësohet se nga dhuna ka thyer nofullën, ndërsa i ndrit shtegun është të shpallur në kërkim. Familjarët e tij kanë thënë se ai ka probleme të shëndetit mendor, megjithatë kjo mbetet për t'u verifikuar. Policia vijon kërkimet për i ndrit shtegun, ndaj të cilit rëndojnë akuzat goditje për shkak të detyrës ndaj punonjësit të policisë, si edhe kundërshtim me forcë punonjësit të policisë.